ndalet me Vlani, sjell një këngë për vajzat, Ledianën dhe Antonelën. Në klip është edhe Arjan Konomi. Pak kohë më parë, opinionisti Arjan Konomi u shpreh se me Vlani është KÇK, kap çfarë të kapësh. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ky koment erdhi pas si konkurrenti është cilësuar shpesh i lëkundur. Së fundmi me Vlanin ndodhet në një trekëndësh dashurie me Ledianën dhe Antonelën. Ai i ka dedikuar këngë situatës në fjalë dhe e ka titulluar pikërisht KÇK. Kënga vjen në bashkëpunim me Sabianin dhe në klip është i përfshirë dhe opinionisti Arjan Konomi. KÇK trajton dilemën e me Vlanit, këtë marë e këtë lë.